e Kajtas Rams, ndërsa 35 antar i zënë në kullën e Hetem Istogut. Gjysha u dalja u kam shelë dyrt, kanë thonë, o, qile dirë nëse të murë mashinka, edhe i kanë qelë dyrt me zërë, në kanë hinë shpi, në kanë thonë, zdirë zë poshtë, në kanë gërmua, në kanë qitë me gryka të automatve, në kanë qitë në poshtë në shpi, edhe ata kanë liftu prej dritareve këtu. Këtu, forcat e Shaban Polluzhës ja u kanë prej rrugën Makput, këtu zabeleve, ata në konë vendase, kanë ditë venin e kanë ditë terenin, edhe ja u kanë prej rrugën edhe kanë orë të në kullë të migjës, mu që të u konë kulla e migjës, që të u konë shpia e babes, kur ju ndo migja e baba, shpia i karo babes, kulla migjës, ju në konë të në afërsin 50 metra ma shumë s'ka pasën, asë 50 i kanë pasë, edhe kanë luftuat dritarëm dritarë dhe gryka më gryfë që të. Të njanarit 1925, lufta pathuajse e përfshiu tërë Drnicën. Ofanziv tjetër e ashpër kundër forcave të Levizjes që komandoheshin nga General Major Gani Spahiu, ndërmerret në kodën e Rezals dhe Deviqit në vendin e quajtur Gradina dhe Bajraqe. Pasi që u informua komandanti Shaban Polluzha se forcat e shumë të armikut janë përqëndruar në drejtim të forcave të Levizjes, mërqëndrim që vetë del në baltë forcave të Levizjes. Me këtë rast, ja arrinë që t'i zbrapsin forcat armike deri në Skënderaj. Në këtë betejë nga forcat partizane mbesin të vrarë mbi 125 dhe rreth 118 plagosur, ndërsa 83 ushtarë u zunë robër. Nga forcat e Levizjes bin 7 dëshmorë, ndërta edhe General Kolonel Gani Spahiu, i cili pas 2 ditë shëvdes në spitalin ushtarak të Zymermalem Rëzavë. Lufta tani bartet në pjesën veriore të Drenicës, në të cilën angazhohet batalioni i Rinis në udhëheqjet e Isuf Gjilanit dhe Raif Halimit. Shtabi partizan vendoset në kullën e Sheshivar Ali Kodrës në Përkaz. Me të kuptuar se fjala është për luftë kundër vëllezërve të tyre, Isufi dhe Raifi vendosin që t'i gjejnë disa burra të Drenicës dhe ta shkatërrojnë këtë shtab, e më pas t'ju bashkangjiten forcave të Levizjes. Fillimisht kontaktojnë me Hashim Lushtakun, Sefer Shabanin dhe burrat të tjerë. Organizimin e likuidimit të shtabit ja besojnë Avdyl Hysenit, udhëheqës kompanie. Bislimi, une Hashimi Hyseni, a në shkojmi bashk të zuka të vesëm, erëm të mëzukën, e për me Hysenin, e për më shkua njëra të ushtorë të vertë. Ushtorë të vertë i kishë fosë shtobit të vertë, i kishë fosë të zuka i tha, la murin nuk besojnë anë. E pasha një gjallë që i kom, edhe pasha la murin që i kom që i boj, shtu, tërë sa, tërten sretër, e hodhë, e të shposë të të mund shmojtë, palune. Pashë sa, pashë këtë flamurë, une jom shqiptarë, i vërtet nuk liftoj sa, me shki e bashkë një vërshqiptarë. Po në të më këtyje me më mundë të kom të shabani. Hashimi për pora, Seferi për mas, e ju në shkujnë hinë shtap, në shtarë bashkë. Unë dhe qiri e ka kumë vitori, që kjatë. Kërë në hinë mërëna që pëslim me rëshritë, inë në mërëna që ka të kishë bushë, pushë. O, dhoma të shumë, në fini ka britë. O, shëllë dhera Hashimit, bre? Nga pjestar të aksionit plagosët rënd Hashim Lushtaku, i cili më vondot arrestohet dhe masakrohet në prezens të antarve të familjes. Në pas arrestohet Sheshivar Alia, me të birin Zekën, me shumë burat prekazit e të polacit, dhe pushkatohen të liqeni i polacit, ndërsa shtepive u avën zjarin. Antar të aksionit të likuidimi të shtabit partizan e fshatin prekaz janë, Isuf Gjilani, komandant batalioni, Raif Halimi, komisar batalioni, Gjafer Ladova, komandant kompanije, Avdyl Hyseni, komisar kompanije,
Mitat Ibrahimi, komisar kompanije, Shaban B. Dervishi, Sefer Shabani nga Mikushnica, Hajriz Lushtaku nga Prekazi, Hashim Lushtaku nga Prekazi, Rashid Istogu nga Poluzha, Bislim Lushtaku nga Prekazi, Lezeqir Istogu nga Poluzha. Ndërsa, nga pjestarët e shtabit operativ të ashtu qutur për Kosovë e Metohi në këtë aksion u vranë. 1. Vuk Popovici, zëvendës i shtabit të batalionit të rinisë. 2. Branislav Shutakovic, oficer për propagandë dhe informim. 3. Branislava Kodovic, referente sanitare e batalionit. 4. Milica Vlahovic, oficere. 5. Slavko Jashevic, oficer i njësitit veshgues. 6. Shabat Sipahiu, udhëheqës politik i këtij shtabi. Dhe 7. Një oficer tjetër i pa identifikuar. Me 30 kaldur 1945 në mëngjes forca të ushtarake të armikut sulmu fshatin Dërshesh, Shtutis dhe Kralisë. Mirë po forca tona, forca të ushtarake të levizis ma par ishin fortifiku, këshin hopën shumë frangjire për, në përshpia shumë frangjire, këshin bojës i kome, ishin barikadu, këtu që i lejur forca të armikut dorin të këti molit dorin të rënd hopën. Kur dulin forca të armikut të rënd hopën, ata i petën kundre sëllum edhe ju dhani grosh shumë të madhë. Kur në atë rast u nxoh rob lufte. Komisori i batalionit Gjorgje Vojshevici edhe u nxoh rob lufte Nada Popovici në modër medicinale. Pasi ata u nxohën rob lufte. Edhe uron ata u hutun, mund nuk dishin ka me po, vetëm qysh me pështu kokën me i, kështu. I pritën frontin tjetër tash i godës, edhe këto fusha ku thirret lugu i lejthis, lugu i kumatokës, lugu i asalekës, këtë vetër kufoma, borë, bor ashtu që dikum besohet që ka 420 kanë mbetur në Vranë e ka 450 kanë mbetur në Plagut. Rukësit për përdjeve lufta, unë gjanuën këtë Kosovën. Kështë që fjallë komandante, thu i djallit hajde një rezolv. Në shpi, në shtap të zymërmolla, në rezolv, pej atyhit, kur dasë që kem, luftës më dasë që kom të në fund. Numri i luftetarve në këtë kohë ishte rrëth 20.000 trupa, por shtoheshin edhe sulmet dhe numri forcave anemike që ishin rrëth 90.000 ushtarë. Në gjashtë shkurt, 1925, Shaban Poluzha e thret mbledhin e shtabi suprem dhe pas analizës që i bën gjendjes, vendos që përkohësisht forcat e lëvizjes të kalojnë në pjesën veriore të Drenicës, Ratishev, Kotor, Strëmc, Dubeçak dhe fshatra tjera përreth. Shtabi mund vendim që të lëshohet drejt Karazalla re, dhe më thonë dulin pej kullës të Pazistanës, ku ishte shtabi dhe u shumë të poshtë rrugës për me dorë në Karazallën e re për të kaluar rrugën për me dorë për Rakinis. Atëhere, posa dulim aty, ma të lodhi gjujti.